Jemi në dita jonë për të mësuar pak motin se si do tjetë për gjatë gjithë fundjavës, por edhe se si do të filloj java e ardhshme. Tanja nga kalon pak disa enigma për javën e ardhshme me temperaturat. Ka thënë që java që vjen nuk do tjetë ka që... Java që vjen nga mesi javës, këmë thënë, të kemë plakat, janë shumë korekte. Jo, nuk kanë ndruar. Famë janë korekte, e mbajnë fjallën dhe në fakt, një pjesë mirë të Balkanit, sili një dëbor mjaftë të konsiderueshme. Të qëndrojmë të kushtet e motit për fundjavën. Po, të shojë kompso për nesër. Pa tjetër, sepse do të kemi sërisht të këtjelime, vërëndësirat e lita dhe kalimtare, vërëndësirat e cilat theksojmë që janë të ngopura me plurë dhe rrë shkretirës Afrikës. Një masë ajrore cila ka ardhur dhe ka pushtuar kryesisht me zdheun qëndror dhe gatdishullin e Balkanit. Termometri do të shënoj rritje, ka shënoj rritje gjatë ditës të sotme, do vjoj në rritje të temperaturave dhe i ditën e djel, ku kemi në orët e parat e ditës jo më poshtë se sa 8 gradë edhe në zonët e thella malore, temperatura këto tipike të qishorit, ndërsa në mesdit. Termometri gjatë mesditës së nesme qëndron në rreth 32 gradë Celsius, jo shumë ndryshime nga mesdita e sotme, ne presim 32 gradë Celsius sot, por në 2 apo 3 qarqe, ndërsa në ditën e nesme do të kemi 32 gradë edhe në zonat veri perëndimore, por edhe në krye qytet, pra do të thoshë qarku i Shkodrës, por edhe i Tiranës. Është ditë e diel e cila sjell një rritje të lehtë të temperaturave në mëngjes dhe mesditë, ngjitet maksimumi në 33 gradë Celsius, ndërsa të hënën kemi një tërheqje të ndjeshme të masave ajrore afrikane nga juglindja e kontinentit, duke bërë që të kemi një rrim prej 3 gradësh në maksimumit e ditës së hënë. Vjojmë thjellimet me vërëndësira të shpeshta gjatë ditës, por pa rreshje. Rreshjet ne i presim të martën, në mbrëmje, në momentet shkurtra me pika shiu në zonat të izoluar të territorit shqiptar, ndërsa është e mërkura, e cila sjell rrebesha fat shkurtra në territor, rënje theksuara të vlerave termike dhe kriza daulona pritet që të mërkurën të kemi rënje të ndjeshme të temperaturave të enjten, e theksoj si kundër e tham dje që ishte enjte, nga enjtja në të enjten e kemi... Sa gradë para shumë mund tjetë të mërkurën të enjten? Të mërkurën, nëse ne sot jemi në 32 gradë Celsius, ne të mërkurën nuk presim më shumë se sa 22-23 gradë. Pra, rreth 10 gradë. Po gjithsesi nuk është se do të ndjejmë ndonjë të ftohtë, të besoj të madh, do ndjejmë temperatura të ulta. Do ndjejmë një motë freskës. Të freskët. Do ndjejmë motin si një ditë marsi, pranvere prapse prap, por jo këto temperatura qishori dhe korriku që ne po përjetojmë. Do shta ndonjë fund tetori, nëntori mund të jetë. Për shkrimi i duhur, për temperaturat e javës. Po, edhe rreshje do të ketë. Rreshje, kryesisht rreshje shiu, nuk preashtet mundësia për rikëthimin e rreshjeve të dëborës në lartësit saktuar nga nivelli detit, kjo për ditën e njëte, për teritorin shqiptar është pak e dyshuar, sigurisht në Balkan do të ketë, malësia e sharit do të ketë, që i takon rajonit dhe Maqedoni, Kosovë, Shqipëris, malësia e sharit, edhe zonat malore të malit të zi pa tjetër që do kënë reshjet dëbore. Reshjet më të dëndurat të dëborës pritet përveç zonës Alpeve të Europës, pritet në dinaritet e Balkanit, ku do të ketë dëbort konsiderueshme që i bje diku nga data 17-18 prill. Dakord. Kjo është ai momenti kur ti fërkon duar, sepse deri tani të shbërë gjithka shumë monotone, apo jo? Është ai momenti që fërkon duar, sepse se pari këto masat aerore, ndryshimi i menjeshme i masat aerore bëndë që të pastrojt edhe aerin nga jo ngarkesa me ndotje që ne e thamë, të rriqin masat aerore të nxehta që mund t'jenë të këndshme për... Marë pak frimëri. Por, masat aerore që vinë nga veriu i kontinentit do të pastrojnë aerin në... Fundjava ku të gjenë, Tanja, këtu në Tiranë, besoj? Mua? Po. Nuk e di. Shumë me tike për të planet. Nuk në tregon ta një asë njerë kujtë. Jo, planet ja bëjnë dy binjaket asaj, që shkojnë ato, do shkojnë dhe ta një. Unë jam vagoni fundit. Okej, ta një. Mirë ta janë, shihemi.